Të rinë televizie srërinore për integrim gjatë takimit të tyre në kampingun e Jalës së bashku me kryetaren e kësaj televizie zonjën Kryemadhi, kanë zhvilluar një bashkëbisedim online me miqtë e Shqipërisë në takimin virtual të mëngjesit. Ata diskutuan për prioritete kryesore në lidhje me marrëdhëniet mes të rinëve dhe synimet për ta patur rinin sa më të bashkuar për të bërë ndryshime të mëdha. One of the things that I do is work spend time with young people but also with Një nga gjërat që unë pëlqej të bëj është të kaloj kohë me të rinjt, por edhe me gratë udhëheqëse nga vende të ndryshme dhe ne thjesht po mundohemi të ndjekim dhe ndërtoj marrëdhëniet tona mbi besimin, dhe unë e di që tema juaj në këtë moment atje është ndërtimi i besimit për të ardhmen. Pra ne jemi duke u përpjekur ta bëjmë prioritet marrëdhënien sepse besojmë se është vërtet çelës i jetës. Because we believe that's really the key to life. Miqtë të rinjve të LRI-s në fjalimet e tyre në këtë video komunikimi përcollën mesazhe të ndryshme nxitëse për të ndërtuar një të ardhme sa më të ndritur, jo vetëm në shërbim të vetes, por edhe të tjerëve, duke marrë shembull edhe ikonën e paqes Nën Tereza. Një grua e mrekullueshme shqiptare që shumë shpejt u bë një nga heroinat më të mëdha në jetën time. Duhet keni dëgjuar për Nën Terezën. Nëse jo, ju nxjesh të pyesni dikë rreth saj. He wants you to find purpose and meaning in each day and improving lives. Ne duam që ju të gjeni qëllimin për përmirësimin e jetës së njerëzve. Ka kuptim kur keni një qëllim në marrëdhëniet me njerëzit të cilëve u shërbeni, me njerëzit me të cilët po punoni, ose mënyrën se si ju po krijoni produktin që do u shërbejë njerëzve të tjerë. Siç dihet, tashmë prej vitesh të rinjtë e LRI-s shkojnë aty për kamping dhe jo thjesht festojnë dhe kënaqen, por mësojnë edhe si të jetojnë në mënyrë të organizuar në komunitet.